Lagja nr. 13, ose zona e plajit, si që njët nga të gjithë, është nga më të dëmtuarat nga tërmeti 26 nëntori 2019 në qytetin bregdetar. Në disa nga palatët janë vendosur skelat dhe kanë njësur punimet për riparimin e tyre. Ndërko, në redaksin në Adrianet kanë bëritur disa telefonata nga banor të zonës të cilët shprejnë shqecimin e tyre për grabitjet që pëndotin. Stina e dimrit bënë që shumë apartamente të gjëndrojnë të bëshatistur gjithë kësaj periuda pa në faktin se shumë gabanesat në këtë lagje janë shtruar të pabanueshme pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Ndërkaq, Drejtoria Vendore Policis Durës për atitën e sot me njoftoj se specialistët për etimin e krimeve në stacionin e Policisë plash në vijim të punës për zbardhje në vjedjeve të ndodhura më parë dhe vënjën e autorve për para përgjësis penale kanë arrestuar në flagrant shtetasin me iniciale KM 18 vjetë. Gjithashtu, është bërë shpallja në kërkim e shtetasit 22 vjetar me inicialet A.N. Banuës në Durës të cilët në bashkëpunim me njëri tjetrin, në periudha të ndryshme kohore, dyshohet se kanë vjedhur në banesat e disa shtetasë, por në të ndryshme shtëpiake.